shumë e duan ata. Po gabim, po pse që është gabim, kur janë këto gjëra ne kemi parë në televizor, që robi duhet të thotë ti lart. Po nuk na pranuan për arsye të është është e një problemi detyre. Ky është krim i rënd. Po. Atë që ka bërë personi në fjalë. E një flit ju këtë? Sa është? Këtë. Po. Këtë kemi këtu në komshi. E kemi komshi. Ja, unë kam shtëpi këtu. E ka këtu në lagje, më brapa kësë ndërtesës këtu. Edhe ajo goca ishte me tre fëmijë. Vetëm se problemi ishte virri nuk donte pse la nusën e parë me djalin 10 vjeç edhe mori këtë. Po kjo pse u nda me tre fëmijë? Ah. Nuk e di, ai shumë njeri u mirë, dhe andaj ai erdhi tre herë për kohë para se të vitë. Edhe ka nuk pranon. Hajde. Po vëzë të vëzë. Po ta mbushim e por jedi pot. Pari. E erdi këtu e pasi ishin dalë, edhi e. Ka ardhë tre herë ka kërguar. Tre herë. Po mirë, ishe ndara jo kur u dashua me këtë gjinë ka vidi sa? Pare, ah, nuk e di. Se me qilibrim, se ndarje, që nuk e di. Po e di që me ata undati dhe nuk do në të vinë të me të ka i. Edhe u lidh me këtë djalin këtë. Që kështë e keni martu me një në Goriçani dhe e la. I ka më miru pakëshim.